Me antë hirit të Jezus Krishtit, do të lexojmë tek letra e apostullit Paul drejtuar Romakëve, nga kapitulli 2 dhe nga paragrafi 17. Pra, tek letra e apostullit Paul drejtuar Romakëve, tek kapitulli 2 dhe nga paragrafi 17. Ja, ti quhesh jude, bazohesh mbi ligjin dhe lëvdohesh në Perëndin, njeh vullnetin e ti dhe dallon gjërat e rëndësishme duke qenë i mësuar prej ligjit. Dhe je i bindur se je prijesi i të verbërve, drita e atyre që janë në arsirë, odhëzues i të marrëve, mësues i të miturve, sepse ke formën e njohurisë dhe të së vërtetës në ligjë. Ti pra që mëson të tjerët nuk mëson veten, ti që predikon se nuk duhet vjedhur vjedh, ti që thua se nuk duhet të shkelur kurora, shkel kuroren, ti që ke nëveri për idhujt, pse i plat shkit tempujt, ti që lëvdohesh me ligjin e çnderon Perëndin dhe duke e shkelur ligjin. Në fakt, si që është shkruar, për shkakun tuaj emri Perëndis blasfemohet ndër jo hebrejt, sepse rrethprerja është e dobishme në qoftë se ti respekton ligjin, por në qoftë se e shkelës i ligjis, rrethprerja jote bëhet mos rrethprerje. Prandaj në qoftë se je i parrrethprer, respekton statutet e ligjit, a nuk do të çmohet rrethprerja ti si rrethprer? Dhe në qoftë se ai që prej natyrës është i parrrethprer, e plotëson ligjin, a nuk do të gjykoj ai, nuk do të gjykoj ai ty që me shkronjen dhe me rrethprerjen i e shkelës i ligjit? Në fakt, jude është ai që duket i tillë nga jashtë dhe rrethprerja nuk është ajo që duket në mish, por jude është ai që është i tillë për brenda, në rrethprerja është ajo e zemrës, në frymë dhe jo në shkronjë. Dhe për një jude të tillë, lavdërimi nuk banon nga njerëzit, por nga Perëndia. Amin. Në mësimet e kaluara lexuam atë që apostulli Paul na thotë se njeriu që gjykon është i pashfaqësueshëm përpara Perëndis, sepse ai që gjykon, ai që bën vetë të njëjtat gjëra që ka gjykuar të tjerët. Dhe mundësisht folem për ndërhyrjet që bën Perëndia tek jeta e njeriu, aty ku tek çdo kush që vepron në të mirën, Zoti në jetën e tij i jep lavdi, çmim dhe paqe. Lavdin nder dhe paqe. Dhe tek ajo që si, vepren për keq, Zoti bjen vështirësi dhe mundime. Dhe Perëndia e viziton njeriu pra me tre mënyra të ndryshme. E para është koha që Zoti e viziton, të cilën Zoti e më falë njeriu duhet ta kuptoj se pret që të vijë Zoti në jetën e tij në mënyrë që ta bekoj dhe të ndërroj gjendjen dhe të bëjë gjëra të reja në jetën e tij. Jeta e të krishterit ka një vizit të Zotit në përkohrat në mënyrë që Zoti ta rregulloj, ta shëndërroj dhe ta ndërtoj. Kjo është koha e çdo njerit për të cilin lutemi dhe presim, dhe më thënë në të vërtetën, presim përgjigjen e kërkesave tona. Presim përgjigjen dhe zgjidhjen e kërkesave tona. Dhe pra këtë thot Zoti jonë Jezus Krisht, se kur të vijë Zoti mbi tokë vallë do të gjejë besimin, ne pra me besim do të presim kohën e që do të na vizitojë Zoti, ku Zoti ka përgatitur për çdo njerën nga ne. Dikën më herët, dikën më vonë dhe dikën shumë më vonë. Për një shembull i tillë ishte edhe Zakaria me Elizabetën, ku një jetë luteshin dhe Zoti dikur i vizitoi. Do të vizitoi Zoti vëlla dhe motër. Është e sigurt se ka për të vizituar. Do të vizitoi që të rilinde, do të vizitoi duke të pagzuar me frymën e shenjtë, por do të vizitoi Zoti, do të vijë Zoti tek ti. Por do të qëndrojmë me besim dhe me durim në mënyrë që të presim. Dhe gjithashtu, ajo që vjen Zoti, vjen me gjykim në këtë jetë, me gjykim drejtësijet, apo shpesherë dhe me zëmërim. Pra, do të bëj Zoti, me siguri, do të vjen Zoti të bëj gjykimin e ti dhe drejtësin e ti. Në basë që të vuan nga të tjeret,
dhe të bënë të padrejtat njerëzit të tjerë dhe të thuash se Zoti mbas e ka harruar, por sido që të jetë Zoti ka për të bërë drejtësinë. Dhe por kur të vijë Zoti për të bërë drejtësinë e tij, ne do të na gjejmë drejtësi. Në mënyrë që kur të vijë Zoti, të vijë për bekim dhe jo për të mundim. Për provë apo për mësim duke na ndeshkuar. Dhe drejtësia e Perëndis është vullneti i Perëndis që të na gjejë duke ecur ashtu sikurse ai don. Si, me durim, sepse kemi të nevojshëm durimin në mënyrë që të bëjmë dëshirën e Perëndis, duke pritur që të shijojmë premtimet e Atit. Me durim, dhe kur durimi vepron në provë dhe Perëndia shpeshherë vonon, është e nevojshme që të kemi durim në mënyrë që Zoti të na nxjerrë të sprovuar. Dhe kur Zoti do të na bëjë të provuar, të sprovuar, dhe më thënë, kur ta shohë se me anë të durimit jemi provuar, dhe kështu duke qëndruar në shpresë, nuk do të turpërohemi. Por është një vizit tjetër e Zotit, është kur vjen Zoti për të na marrë dhe për të ikur. Kur të vjen Zoti për të na marrë me te, qoftë në rrimbimin e kishës për të na marrë të gjithë së bashku, apo qoftë në një ftesë personale, ashtu sikur se shkojnë disa njerëz. Dhe është shkruar se fundi i të gjithëve është i afërt. Për këtë le të qëndrojmë në lutje, të kërkojmë vullnetin e Perëndis, dëshirën e mirë të tij dhe të mrekullueshme, sepse kushdo që i lutet Perëndis do ta dije se Perëndia është dhe bën shpërblyes tek ata që kërkojnë atë. Atëherë pra, edhe në besim do të qëndrojmë ashtu sikur se thot apostulli Paul, se bëtejnë e mirë e bëra, besimin e mirëmbajta, edhe në besim të qëndrojmë, të mirëmbajmë pra besimin, në mënyrë që çdo herë që Zoti të vijë të na vizitoj, Zoti të na gjejë aty ku duhet, në mënyrë që të bëjë atë që don të bëjë, të bëjë dëshirën e tij të mrekullueshme, sepse gjërat e mira ka për të bërë Zoti për ne. Të na gjejë gjithashtu duke vepruar në betejën e mirë, dhe më thënë në drejtësinë e Perëndis. Në mënyrë që kur të vijë për gjyq, tek ne të jetë një gjyq drejtësie dhe bekimi, dhe jo gjyq mundimi. Vështërsi, thamë, dhe mundime për ata që veprojnë në padrejtësi. Dhe përfundimisht, kur të vijë koha që do të ikim, të kemi mbaruar mirë udhën tonë. Do me thëmë të jemi në udhën në të cilën Zoti ka caktuar për ne, për të ecur në te, në mënyrë që të shkojmë në një fund të mirë, të mos shkojmë në një fund duke qenë jashtë udhës në të cilën donë të Zoti të ishim, për të jemi aty që kur të vijë Zoti të na marrë në mënyrë të lavdishme dhe të na qenë në mbretërin e ti të përjetëshme. Por njeri ju, duhet ta di se kush është dhe se çfarë është, dhe se çfarë duhet të bëj. Dhe për këtë na thot, ti quhesh jude, dhe flet për atë kohë për judejt. Pra ti quhesh jude, ke atë emër të bekuar jude, pra që të jesh nga fisi i Judes, të jesh pasardhës i Abrahamit, i Isakut dhe Jakobit, të kesh premtimet që Zoti i dha Abrahamit, të kesh rrëfprerjen, të kesh fjallën e Perëndis, sepse Perëndia fillimisht i besoj fjallet e ti tek judejt. Shumë e rëndësishme pra të jesh jude. Pra ti quhesh jude. Ke emrin jude, bazohesh në biligjit dhe gjenqetësi në ligjin e, gëzohesh në te, që të sot shpirti jot në ligjin e Perëndis, lëvdohesh në Perëndin se Perëndia është me ty, se Perëndia është bashkë me judejt, se Perëndia është Perëndia e judejtve, Zoti i vërtet, e një vullnetin e tij nëpërmjet ligjit të tij, dhe duke qenë i mësuar prej ligjit, i dallon gjërat që të interesojnë. Pra e din se cila është e vlefshmja dhe cila është e pavlefshmja. Pra bën dallimin, se cila është dëshira Perëndisë dhe cila nuk është. Cila është ajo që duhet të bësh përpara Zotit dhe cila nuk duhet. Cila është drejtësia Perëndisë dhe cila nuk është drejtësia e Perëndisë. Dhe si rezultat të jesh i bindur brenda vetes tënde se mundesh të jesh prirësi i të veprave dhe drita e atyreve që janë në errësirë. Dhe akoma mundësisht, je i bindur në vetën tënde, se mund të jesh udhëzues i të marrëve,
mësues i të miturve në këtë popull, sepse e njeh ligjin. Dhe mundësisht, dhe kur dikush vjen atëhere nga larg, dhe është i mitur në gjërat e Perëndis, pra nuk e njeh ligjin dhe gjërat e Perëndis, ti je i bindur në veten tënde se mundesh ta mësosh. Ashtu sikur se ke jo vetëm tipin ose formën, sikur se thotë ky përkthim, por të kesh të jesh i mvarur, sepse ke formën e njohurisë edhe të formën e së vërtetës në ligj. Pra je i mvarur nga ligji. Dhe kështu e njeh Perëndin e vërtet, njeh vullnetin e tij dhe të njohësh gjithashtu edhe të vërtetën që shkruhet në shkrimin e shenjtë. Por për këtë në fillim tha se je i pa shfaqësueshëm, sepse kështu ata që gjykon të tjerët vet i bën. Ti pra që i mëson të tjerët, vetëm tënde nuk e mëson dot. Përse i mëson të tjerë dhe nuk mëson dot vetën tënde? Sepse asnjë njeri nuk mund të jetë zbatues i ligjit. Nga forca, duke mvarur nga forca e tij, duke u munduar ai vetë, duke u bazuar tek betejë që bën çdo njeri. Asnjë njeri nuk mund të jetë sipas ligjit, sepse tek njeriu, brenda njeriut, është, sikur si lexuam, ekziston një ligj tjetër. Është ligji i mëkatit, ligji i mishit, ku edhe pse don judeu që të bëj dhe gëzohet që të njoh vullnetin e Perëndis, të doj ta bëj vullnetin e Perëndis, përfundimisht e vërteton se brenda ti banon një ligj tjetër, është ligji i mëkatit që nuk e kalon, te i kalon dot. Dhe për këtë apostulli Paul na thot: "Oh, i mirë un, o njeri që jam, kush do të më shpëtoj nga ky trup i vdekjes?" Dhe rrëfen dhe thot se vetëm Zoti do të më shpëtoj. Dhe ai vetëm Perëndia nëpërmjet Jezus Krishtit dhe nëpërmjet frymës së shenjtë mund të më shpëtoj. Dhe nuk ka asnjë mundësi tjetër që të çlirohet njeriu nga ky trup i vdekjes përveç nëpërmjet Atit, Birit dhe frymës së shenjtë. Kështu pra, ti që thua se duhet që mëson të tjerët, nuk mëson veten, ti që predikon se nuk duhet të vjedhësh, vjedh vetë, ti që thua se nuk duhet të shkelur kurora, përse shkel kurorën, ti që ke në veri përridhuit, përse i plaçkit tempujt, ti që levdohesh me ligjin e çnderon Perëndin duke shkelur ligjin. Pra, merr idhujt dhe përdor në tempujt, përdor arin e tyre. Dhe mundësisht, tek ligji i përtrirë, na thot Zoti, ku ishte një nëveri në sytë e Perëndis, ajo që duhet ta shohim te kapitulli 7 tek ligji i përtrirë dhe në paragrafin e 25. Kapitulli 7, paragrafi i 25, se si flet për arin dhe për idhujt. Kapitulli 7, paragrafi i 25. Do të vesh flakën shëmbëlltyrave të kdhendura të Perëndive të tyre. Nuk do të dëshirosh arin dhe argjendin që ndodhet mbi to, dhe nuk do të marrësh për vete, për ndryshe do të biesh në kurth. Përse? Sepse kjo është një gjë e neveritshme për Zotin Perëndin tënd. Dhe nuk do të futesh gjëra të neveritshme në shtëpinë tënde, sepse do të dënohesh me shkatërrim ashtu si ato gjëra. Do ta urresh dhe do të kesh neveri plotësisht, sepse është një gjë e caktuar për të shkatërruar. Ti pra që thua për judejt, thot apostulli Paul, që ke neveri për idhujt, ti vetë ben neveri duke plaçkitur idhujt e tempujve. Ti që levdohesh me ligjin, përfundimisht ti që levdohesh në ligj, e çnderon Perëndin duke e shkelur ligjin. Sepse ligji i Perëndis për shkakun tuaj blasfemohet ndër jo hebrejt, ashtu sikur se është e shkruar. Dhe vërteta, vëllezër dhe motra, është e shkruajtur se 11 njerëz që njohin dhe që kanë marrë, është e mundshme të blasfemohet emri i Perëndis në qoftë se nuk lutën dhe nuk kujdesen. Dhe kjo ishte
për judejt atëherë dhe është edhe për ne sot kur nuk e rrëfejmë emrin e Krishtit. Por ja që vazhdojmë. Sepse rrëthpreja është dobishme në qoftë si ti respektojnë ligjin, për në qoftë si e shkeles i ligjit, rrëthpreja jote bëhet mos rrëthprerje. Dhe të gjitha mvaren, jo nga, jo nga ta që ti nje, por mvaren nga ato që veprën dhe që ben. Dhe për këtë arsye, Zotin a thot, se nuk të futesh në mbretërinë qëllore, ai që thot Zot o Zot, do me thënë lutet, askush, nuk thot Zot vetën nëpërmjet frymës së shenjtë, por nuk do të futet në mbretërinë e Perëndisë ai që thot nëpërmjet frymës së shenjtë që i thot Jezus Krishti Zot, në qoftë se nuk është realizues i fjalës së Perëndisë. Dhe dëgjuesit që dëgjojnë thjesht janë në rrezik të madh dhe kemi një përgjegjësi të madhe përpara Perëndisë që të kthehen dhe të pendohen, dhe nga që besoj se të gjithë ne uroj që të ketë edhe përjashtime, shumë përjashtime, por besoj se të gjithë jemi mëkatar dhe jemi larg lavdisë së Perëndisë, të gjithë ne shpeshherë jemi në një gjendje të tillë, që ta dimë se çfarë duhet të bëjmë dhe të mos ta bëjmë. Dhe përpara Perëndisë kjo të llogaritet si mëkat. Por kjo nuk është që të na dënojë, sepse kjo fjalë është që të na sjellë, të na japë diturinë, të na sjellë në vete. Në mënyrë që të marrim gjithmonë atë vendimin e mirë, duke u rrëfyer përpara Perëndisë dhe duke u larguar nga ajo, dhe të kemi të gjem hirë përpara Zotit, sepse vendimet e Perëndisë janë që mëkatarin të ta mëshirojë. Mëkatin nuk e don Perëndia, por mëkatarin e don, dhe nuk e don vdekjen e mëkatarit. Dhe nga që të gjithë jemi mëkatar dhe në shumë jemi fajtor, thot apostulli Jakob, kjo është edhe për të gjithë. Dhe uroj që të ketë përjashtime, por duke bazuar tek fjala e Perëndisë është pa përjashtuar askënd. Pra të gjithë e dim se duhet të mos e bëjmë diçka dhe e bëjmë, apo duhet të bëjmë diçka e dim se duhet ta për ta bërë dhe nuk e bëjmë. Pra të shikojmë me kujdes jetën tonë. Për gjithë në gjithë kohë, sa të jetë e mundshme, gjithë dark, të lutemi dhe të sjellim ditën që kaluam në tek Zoti, të dallojmë se ku nuk ishte e mirë për para Zotit me veprimet që bëmë, të kërkojmë Zotit hirë që të na shfaqe Zoti dhe të na kujtoje që mangësit që kaluam ditës, në mënyrë që të rregullojmë marrëdhëniet së para me të gjithash, të rregullojmë marrëdhëniet me Zotin, duke kërkuar gjakun e Krishtit dhe duke u penduar për gabimet e tona, dhe pastaj të marrim vendim që ditën tjetër të rregullohemi ata gabimet që kemi bërë me njerëzit përgjithsisht, qoftë me vëllezërit dhe me motrat, dhe të duket vepra jo e dashuria jon me vepra, sepse mund të duam me fjalë, por Perëndia don që të duam me vepra dhe me të vërtetë. Dhe derisa nëse nuk është realizuar me vepra kjo dashuri, atëherë të bëjmë që të realizohet me vepra dashuria tek njerëzit. Dhe sepse duhet të kemi të bëjmë me paragrafin që të duam të afërmin ton, sikurse duam vetveten. Dhe pastaj të përmbushemi me frymën e shenjtë, në mënyrë që shëtëruesi jon të na shëtërojë dhe të jemi të gatshëm për të fjetur dhe ditën tjetër të zgjohemi përsëri në ditën që vjen, në mëngjes. Atëherë pra të rregullojmë marrëdhëniet me Zotin, të rregullojmë marrëdhëniet me njerëzit dhe përfundimisht të rregullojmë marrëdhëniet edhe me veten tonë, ku edhe kjo shpeshherë është e vështirë që ta pranojmë veten tonë. Ta pranojmë ashtu sikur se jemi. As të mos ta vëmë me veten tonë, as ta marrim më të mirë. Çfarë do të thotë kjo? As të mos i humbim shpresat duke thënë se diçka nuk bën mirë. Dhe nuk tham mirë, sepse shpeshherë nuk na pëlqen vetja jonë. Dhe në çështë nuk na pëlqen vetja jonë, për disa gabime apo për disa mëkate mirë bën që nuk na pëlqen vetja jonë, por shpeshherë nuk na pëlqen sepse nuk kemi hunë të bukur apo nuk kemi vesh të bukur, apo nuk na pëlqen sepse nuk arritëm diçka që e donim shumë, apo se bëjmë gabime.
E vërtet tha është vëllezër dhe motra, se vetja jon do të na pëlqej ashtu sikur se është, se kështu na ka zgjedhur Zoti, kështu na ka shpëtuar Zoti dhe kështu na ka shkruar emrat tonë në librin e jetës. Pra, ta rregullojmë marrëdhënien edhe me veten tonë. Dhe të mos themi se jemi të rëndësishëm shumë, por në qëfë se krenohemi të krenohemi në Krishtin, sepse asë gjëtë mirë që kemi marë, nuk e kemi marë nga vetja jonë, dhe asë gjëtë mirë nuk kemi që nuk nga ka dhenë Zoti. Pra gjdo dhenje e mirë është që zbret nga Perëndia i dritës. Pra është e nevojshme që të rregullojmë marrëdhënien edhe me vetën tonë. Asë të mrekullohemi vetën tonë, asë të përulim vetën tonë. As të mos i humbim shpresat. Sepse, me të vërtet, Jezus Krishti është me ne. Edhe në qoftë se ndonjëherë, zemra jonë na gjykon, sepse zemra është tradhare dhe shumë e pabesë. Në qoftë se ndonjëherë, zemra jonë na gjykon, ta dim mirë se është shkruajtur, se Perëndia është me fuqishëm se zemra jonë, dhe ai nuk na gjykon. Dhe në qoftë se ndonjëherë, zemra jonë nuk na gjykon, dhe përsëri të mos jemi të qetë, sepse përfundimisht ai që na gjykon është Perëndia. Atëherë pra, ti rregulloj marrëdhëniet me veten tonë. Dhe nga që rrethprerja nuk është e dobishme, qoftë se ti respekton ligjin, por njëkohësisht je edhe shkeles i ligjit. Në qoftë se një i pa rrethprerë respekton statutet e ligjit, a nuk do të çmohet pa rrethprerja e tij si rrethprerje? Pra kur i zbaton statutet e ligjit, pra e di dhe i bëj veprat e Perëndis, dhe diçka tjetër nuk di, por bëj dëshirën e Perëndis. Perëndia kënaqet tek ata që realizojnë veprën e Perëndis. Perëndia kënaqet qofshin ata që kanë forcë apo që nuk kanë forcë, qoft kanë dituri apo nuk kanë dituri, qoft janë të rinj apo qoft nuk janë të rinj në kish, qoft se e din apo qoft se nuk e din fjalën e Perëndis, ajo që është e pëlqyeshme për Zotin është se është i pëlqyeshëm sepse bën vullnetin e Perëndis. Pra është mirë që të ecim në vullnetin e Zotit dhe të luftojmë në betejën e mirë. Por ja, tani do të shohim diçka që mbase është më rëndësishme nga sa tham deri tani. Dhe në fakt Jude nuk është ai që duket i till nga jashtë, dhe rrethpreja nuk është ajo që duket në mish, por Jude është ai që është i till për brenda. Dhe rrethprerja është ajo e zemrës, në frymë dhe në shkronjë, dhe për një jude të tillë, lavdërimi nuk banon nga njerëzit, por nga Perëndia. Që nga fillimi, pra, tek ligji për trirë, Zoti jon, Zoti plotfuqishëm, ka folur edhe për rrethprerjen, por edhe për rrethprerjen e zemrës. Pra thot, Zoti, rrethpriteni zemrën tuaj, dhe mos e ngurtësoni vetën tuaj. Rrethprijeni pra rrethin e zemrës, duke mos u ngurtësuar në zemrë. Judej, por edhe çdo njeri, i cili e ruan një zemrë të ngurtë, ku Zoti me anë të rilindjes na ka ndërruar, na ka dhënë një zemrë të re, atëherë quhet i pa rrethprerje në zemër, në qoftë se është i ngurtë në zemrën e tij. Dhe gjithashtu tek ligji për trirë, fjala e Zotit na siguron duke na thënë se Perëndia do ta rrethpres zemrën e tënde dhe zemrën e pasardhësve të tu, tek të gjithë ata që duan Perëndin me gjithë mendjen e tyre, në qoftë se pendohen dhe kthehen tek Zoti. Pra këta janë tek ligji për trirë në kohën e ligjit atëherë pra. Pra tek ligji për trirë na thot për një rrethprerje që është një shenjë në mishin, i cili nuk cakton të juden e vërtet. Sepse judeu nuk është ai që duket apo emërohet jude, por jude është ai që nuk duket dhe është përbrenda ti jude.
dhe Perëndia brenda ti dallon një zemër të butë dhe të brisht, e cila nuk ngurtësohet, sepse e ka pranuar rrëfprerjen e zemrës. Dhe këtë rrëfprerje të zemrës nuk mund ta bëj askush tjetër përveç se Perëndia. Sigurisht këtu është një mësim që do të duhet ta shohim, se ashtu si kurse në dhjatën e vjetër ekzistonte rrëfprerja, kështu në dhjatën e re është pagëzimi në moshët të mitur. Një gjë e cila nuk ka të bëjë as pak leqe dhe duhet të shohim ndryshimin e bukur që ekziston në te. Dua të shkojmë tek letra e apostullit Paul drejtuar Kolosianëve në kapitullin e 2 dhe do të lexojmë nga kapitulli 6 në mënyrë që të shohim rrëfprerjen e dhjatës së re. Sepse në dhjatën e vjetër ishte rrëfprerja e mishit dhe rrëfprerja e zemrës. Rrëfprerjen e mishit e bëri njeriu, e bënë njerëzit pra, kurse rrëfprerjen e zemrës e bëri Zoti. Të shohim tani në dhjatën e re se çfarë thot dhe se çfarë është rrëfprerja. Të lexojmë pra tek letra e apostullit Paul drejtuar Kolosianëve nga kapitulli 2 dhe nga paragrafi i 6. Nga paragrafi 6 deri në paragrafin e 9. Edhe 10. Ashtu si e keni marrë Krishtin Jezus Zotin, ashtu pra ecni në te, duke pasur rrënjë dhe duke u ndërtuar në te dhe duke u forcuar në besim ashtu sikur se ju mësuan, duke mbushulluar në të me falenderim. Tregoni kujdes se mos ndokush ju ben pren e ti dhe me anë të filozofis dhe me mashtrimet e kota, si pas traditës së njerëzve, si pas elementeve të botës dhe jo si pas Krishtit. Sepse tek a i banon trupërisht gjithë plotësia e hinis, dhe ju keni marrë plotësin në te, sepse a i është kreu krye e gjdo principate e gjdo pushteti. Pra, ajo që thot apostulli Paul është që të kemi kujdes, se ashtu sikur se kemi marrë Krishtin, të ecim në Krishtin, të realizojmë veprën dëshirën e ti, duke qenë, duke pasur rënjë në te, dhe duke u ndërtuar në te, dhe duke u forcuar në besim. Dhe një kujdes të madhë, që do të japë çdo njeri i Perëndis, pra çdo krishter, është se mos vallë jeta e ti dhe zemra e ti mund të tradhtohet me anë të filozofisë dhe me anë të mashtrimeve të kota, si nëpërmjet traditës së njerëzve dhe sipas elementeve të botës. Pra dy janë problemet që bien djallë në jetën e njerëzve. Janë traditat e njerëzve dhe gjërat që bën bota. Pra gjërat e botës janë shkollat e universitetet që flet për Darwinin dhe flet ata që thot ai, domethënë, dhe traditat e njerëzve janë besimet fetare të rreme që trashëgojnë njerëzit me anë të traditave të tjera. Këto janë pra metodat e djallit që mundohet të tundoj njerëzit e Perëndis. Por Perëndia e din mirë se në qoftë se një njeri ose apostulli Paul e din shumë mirë, në qoftë se qëndron i rënjosur në Zotin dhe ngaqen në Krishtin, banon trupërisht gjithë plotësia e hynis, sepse Krishti është plotësia e Perëndis dhe ne vetëm me Jezus Krishtin jemi të plot. Nuk na mungon më asnjë gjë, po të kemi Krishtin. Me popatë Krishtin nuk të mungon asgjë. Qoftë gjë mishërore, qoftë gjë shpirtërore, qoftë gjë frumërore. Pra, je i plot, po që me Krishtin. Sepse është Perëndi i vërtet që je dhënje të mira, je dhuratat të përkryra, dhe mbulon gjdo nevoj të njëriut, edhe me ndërhyrin e ti, por edhe si ndërmjetës që ndërmjetëson në mes Perëndis dhe njëriut, vetë Jezusi si njëri. Por në paragrafin e 11 na thot, në të cilin ju edhe u rrëfpret me një rrëfprerje, që nuk u bën me dorë. Pra,
por me rrëthprerjen e Krishtit me anë të zhveshjes së trupit nga mëkatet e mishit. Pra, këtu është një rrëthprerje e re, rrëthprerje që bën Krishti. Aty ku duke përshkruar fjala e Perëndis, rrëthprerjen e Krishtit, na thot si një rrëthprerje që nuk u bën me dorë, e cila e ndihmon njeriu, trupin e njeriu të zhveshet nga mëkatet e mishit. Pra, zhveshet trupi i mëkateve të mishit. Si? Duke u varrosur bashkë me te në pagzim. Do me thënë, rrëthprerja e të Krishterit, ku e zhvesh trupin nga mëkati, bëhet në përmjet pagëzimit. Me anë të pagëzimit, njeriu bashkëvarroset me Krishtin në mënyrë. Me anë të këti pagëzimit, ju edhe urinxhallet bashkë me Krishtin, me anë të besimit në fuqin e Perëndisë që ka rinxhallur prej së vdekurish. Pra, është plotësisht i vërtet ky paragraf, që kushdo që beson dhe pagëzohet, shpëtohet, sepse kur u shpëtua Jezus Krishti si njeri, jo kur u kryqëzuas në kryqin e Golgotës, në kryqin e Golgotës u kryqëzua për mëkatet tona, më falni. Por nuk ishte i shpëtuar atëhere, por shpëtimi erdhi me rilindjen. Dhe rilindja u bë pasi u rinxhall nga varri. Pra në të njëjtën mënyrë vazhdon jetën e tij njeriu pasi të rilindë Krishti. Ashtu sikur se dëshmon dhe rrethën mëkatet e tija dhe e thërret emrin e Jezus Krishtit në kohën që pagëzohet. Dhe pastaj e domosdoshme është që të marrë rrëthprerjen e Krishtit, do më thënë të pagëzohet në faljen e mëkateve në emër të Jezus Krishtit, do më thënë të zhvishet trupi i mëkatit, të zhveshjes së trupit nga mëkatet e mishit, në mënyrë që pas varrosjes dhe pas pagëzimit, Zoti ta ringjall me anë të besimit në fuqin e Perëndis. Besoj se kur ta therrasim emrin e Krishtit, pra kur të pendohem, jam pjestar i vdekjes së Krishtit. Besoj, kur të pagëzohem në ujë në emër të Krishtit, se marr pjesë në rrëthprerjen e Krishtit, duke e zhveshur trupin nga mëkatet e mishit. Pra duke pastruar trupin nga mëkatet e mishit. Dhe besoj në veprimin e Jezus Krishtit që bën në jetën time, se ai do të më ringjall në mënyrë që të eci në një jetë të re. Një jetë të re, një jetë të ringjalljes prej së vdekurish, sikur se ati e ringjalli Jezus Krishtin. Dhe ai që u kryqëzua, nuk ka të bëj as pak me atë që u ringjall. Ai që u kryqëzua vdiq, dhe ai që u ringjall jeton, ose rron. Pra, që të vi ringjallja, është e domosdoshme që të kaloj për para varrosja. Do me thënë, të varrosësh për para, të vi rrëthprerja e Krishtit, do me thënë, të zhvishet trupi nga mëkatet e mishit. Dhe kështu përmbushet shpëtimi, dhe ta them me sakt se kështu realizohet shpëtimi i njeriut. Kur në predikimin e parë që bëri apostulli Pjetër në ditën e rrëshajave tha, tek vëllezërit që pyetën se çfarë do të bëjmë tani që të shpëtohemi, kur e pyetën ata që besuan në të, pra, ju tha të njëjta gjëra, që të shpëtoheni duhet që të pendoheni. E para, që të bëheni pjestar të vdekjes që vdiq Jezus Krishti në kryq, të pendoheni, dhe dyta, të pagëzoheni në emër të Krishtit në mënyrë që të bëheni pjestar të varrosjes së Krishtit dhe të zhvisheni nga mëkatet e mishit, të zhvisheni trupin nga mëkatet e mishit. Dhe sipas letrës së apostullit Paul drejtuar Romakëve, dhe Krishti, sikur se u ringjall prej së vdekurish për lavdin e Atit, kështu edhe ju do të ecni në një jetë të re.
nuk mund të ecni një jetë, në një jetë të rinjalljes, një jetë shpëtimi, dhe më thënë, në një jetë bekimi, në qoftë se për para nuk jeni pakzuar, e cila është e domosdoshme urdhër i Perëndis. Urdhër i domosdoshëm që jep Perëndia tek ne. Dhe tek paragrafi 13. Dhe bashkë me te, Perëndia ju dha jetë që kishtë vdekur në mëkatet dhe në parrëthprerjen e mishit duke ju falur të gjithë mëkatet. Edhe pse ishit të vdekur pra për mëkatet dhe mishin e parrëthprerë, Perëndia bashkë me Jezus Krishtin ju ka falur të gjitha mëkatet. Pra le të pagzohet çdo njeri në çdo njeri të pagzohet në emër të Krishtit që t'i falen të gjitha mëkatet. Pra edhe apostulli Pjetër që flet për të njëjtën gjë thot: një gjë e tillë të shpëton, na shpëton edhe ne sot, një pagzim i tillë domethënë. Jo të dhe na pastroj pa pastërtit e mishit, nuk ikën mëkati i mishit, por i gjithë trupi zhvishet nga mëkati i mishit, pra largohet mëkati, pra rrëthpritet gjithë njeriu me anë të rrëthprerës që bën Krishti. Dhe si bëhet kjo? Duke dëshmuar në një ndërgjegje të pastër për para Perëndis. Në qoftë se beson me gjithë zemrën tënde dhe dëshmon me një dëshmi të një ndërgjegje të pastër që dëshmon të Krishti, atëherë shpëtohesh. Për këtë arsye, edhe judeu që kishte fjallën e Perëndis dhe krenohej në fjallën e Perëndis dhe i shërben të fjallës e Perëndis, që ishte dhe mësues në fjallën e Perëndis, kur nuk mundi judej që ata ti që mësojtë të tjere ti realizon të vetë? Sepse ishte i veshur me trupin e mëkatit të mishit. Dhe për këtë thot apostulli Paul, kush do të më çliroj nga ky trup i vdekjes? Dhe rrëfen dhe thot, Perëndia nëpërmjet Jezus Krishtit do të më çlirojë nga ky trup i vdekjes. Vetëm Perëndia është ai që e shikon pendesën tënde, se bësh dhe të bën të ngjashëm me kryqëzimin e Krishtit, që llogaritet, llogarit pendesë e pagzimin tënd, e llogarit si pjestar me varrosjen e Krishtit, kur të pagzohesh, dhe të veproj pastaj, dhe të ati Perëndi, pas pagzimit që të ecish në një rrug të re, në një rrug ringjalljet dhe në një rrug bekimit. Lexojmë përsëri paragrafin e 13 të Kolosianet. Edhe bashkë me të Perëndia ju dha jetë ju që kishit vdekur në mëkat dhe në parrëthprerjen e mishit duke ju falur të gjitha mëkatet. Pra të gjitha mëkatet. Ashtu si e shvlerësoi dokumentin e urdhërimeve që ishte kundër nesh dhe ishte kundërshtar dhe e hoqi nga mesi duke e mbërthyrë në kryq. Dhe mbasi i zhveshi pushtetet dhe e hoqi nga mesi duke e mbërthyrë në kryq. Pra e shvlerësoj dokumentin, pra ishte një dokument që na akuzonte me katet pra që ishin në jetën tonë, sepse djalli është ai që na akuzon ditë dhe natë, dhe shkruan, dhe regjistron të gjitha me katet tona në mënyrë që të ketë të drejtë për para atit për të na gjykuar. Por thot fjala e Perëndis, kush është ai që të gjykon? Dhe Perëndia është ai që na falë. Ai pra... Pasi të pendohemi, merë akuzat që na ka bërë i ligu dhe e goshdon në kryqin e Golgotës. Ate akuzat i goshdon në kryqin e Golgotës aty ku nuk gjenden me që të mundet të nëndjirë me për para, pra na i falë ati. Dhe duhet, vëlezër dhe motra, unë kam shumë gëzim sa herë që pendohem, sepse...
edhe në mëkatet e mia të fundit, Zoti Perëndi i ka gozhduar në kryqin e Golgotës. Dhe nuk me gjen dot me atë akuz kush. Dhe i zhveshi pushtetet. Dhe në qëfë se nuk i njojmë pushtetet, në qëfë se nuk i dim ligjin, apo fjallën e Perëndis, kushtë dhe që nuk i njëhë ligjin, e ka nërgjegjin që ja shfaqë gjerat. E din se po të vjedh, nuk është mirë. Pra, e kontrolën nërgjegja. Edhe po nuk e diti, po nuk e njofti ligjin. Dhe kështu, mbasi i zhveshi pushtetet dhe principatat, u tregoj sheshit njerëzvet duke nga një dhyrë mbi ata në te. Pra, nuk ka me as një pushtet i rësires pushtet mbi ne, sepse i ka zhveshur Jezus Krishti. Me tha një ender të bukur një vëlla sot, dhe shumë me përforcoj. Një vëlla i ri dhe shumë i bekuar. Thot, isha dikund dhe kisha një armik për para, për shfaqej si një ri, por e dija se pas ti ishte djale. Dhe nuk me prekte dot, por me hidhte uj, ku me bënd të keq ki uj, dhe uj ishtin fjalet e, janë gjykimet e djalet. Por akoma, janë edhe ato shpjegimet të bukura që të jep djali për të mashtruar, dhe në mundoha që të largohesha, por nuk i gja dot. Dhe me blokoj dikund në një vend, dhe atëherë më kujtua dhe thash, gjaku jot o Krisht, me laj me gjakun tend. Dhe kur kërkova gjakun e Krishtit, atëherë fill pas me jet, qëndroj erdhin një shpat e pa dukshme, ku me blokonte edhe ujrat dhe a njëri e gërsohej, ku pas ti ishte djali. Por nuk bënte dot asgjë me tek ai vëlla i ri. Por e kuptoj se mund të bënd të keq të këtë gjithë sa ishin aty pranë. Dhe atëherë tha, ik shporu o Satan, në emër të Krishtit të urdhëroj që të largohesh, dhe nuk mundi as tek ata të bënd keq me. Haleluja! Pra e shvesh pushtetet dhe principatat e rësiret, i shvesh vetë ati Perëndi, vetën se i e penduar dhe i ke rrëfyr mëkatet e tuaja tek Krishti. Dhe akuzat e mëkateve i merr Zoti dhe i gozhdon në kryqin e Golgotës, dhe rrëfen Perëndia duke thënë se është gjaku Jezus Krishtit që i pastron edhe këta mëkate. Dhe djalli mbetet pa akuza me. Përmbetet pa akuza, pa forcë dhe pa pushtet. Dhe duke i zhveshur pushtetet dhe principatet, u atregoj sheshit njerëzve duke nga një dhyrë mbi ata në te. Ashtu sikur se i zhveshi pra pushtetet, ju atregoj sheshit pra në dukje, u atregoj Zotit të gjithëve. Ashtu sikur se Zoti fiton mbi forcën e errësirës, fiton në përmjet Jezus Krishtit. Dhe më thënë, fitorja jonë për para Perëndis është në përmjet Jezus Krishtit, por edhe fitorja Perëndis për ne është në përmjet Jezus Krishtit. Kjo do të thot ndërmjetës vëlezër dhe motra. Kjo është ndërmjetësi. Bekuar ati Perëndi, ati Zotit tonë Jezus Krisht, thot Apostulli Paul, që na bën ne, që na bën ne gjithmonë të fitojmë në përmjet Jezus Krishtit. Perëndia na bën që të fitojmë gjithmonë në përmjet Jezus Krishtit, dhe ne e bën Perëndin të fitoj në përmjet Jezus Krishtit. Si e bën? Vetën se pendohesh, vetën se u pagëzove në emër të Krishtit me falje në mëkateve, në mënyrë që të zhvishet, jo nga mëkatet e mishit, por zhvesh trupin nga mëkatet e mishit, dhe tani ke një trup të ri, një trup të rinjalljes,
ke një pushtet të ri, emri jot është shkruajtur në librin e jetës, je dritë në këtë botë, je kryp e kësaj toke. Dhe mundësisht, përmbushesh edhe me frymën e shenjtë, atëherë je zjarr që djeg. Dhe djalli, jo vetëm që nuk të prek dot, por edhe nuk të kundërshton dot në emër të Jezus Krishtit kur ti ta dënosh atë. Dhe falenderojmë Perëndin, sepse ai fiton nëpërmjet Jezus Krishtit, por edhe ne fitojmë nëpërmjet Jezus Krishtit. Ai na bën ne gjithmonë që të fitojmë nëpërmjet Jezus Krishtit, dhe ne bëjmë gjithmonë atë të fitojë të mbi principatat dhe mbi pushtetet nëpërmjet Jezus Krishtit. Kjo është kisha e Krishtit, pra. Kjo është misteri i Perëndis, që bashkon gjërat qiellore me gjërat toksore dhe i bën një. Vullneti i Perëndis bëhet në qiell, plotësisht atje bëhet. Por vullneti i Perëndis bëhet edhe në tokë plotësisht nëpërmjet kishës së Krishtit, nëpërmjet bijve dhe bijave të Perëndis. Bekuar qoftë emri i Zotit ton. Amen.